Përshëndetje, xhenës të dashur. Do të jemi sot përsëri së bashku në minutat në vim për të ndjekur një orë nga lënda e matematikës. Sot do të mësojmë vargu i numrave deri më 100. Fillimisht, do të rikujtohemi nga e kaluara çka kemi mësuar. Çfarë mësuam gjatë dy njësive të kaluara? Numërimin para, numërimin prapa, numërimin para dhe prapa me kërcim nga 2, numërimin para dhe prapa me kërcim nga 3, numërimin para dhe prapa me kërcim nga 4, numërimin para dhe prapa me kërcim nga 5, numërimin para dhe prapa me kërcim nga 10, cilat i mësuam gjatë orëve të kaluara. Me siguri se gjatë numërimit ne fillojmë që të numërojmë gjithmonë duke u bazuar tek një numër. Në këtë rast kemi numrin 4. Të shohim se gjatë numërimit çka krijojmë. Në qoftë se numërojmë para, fillojmë nga pasardhësi i numrit 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Në këtë rast, krijuam vargun e numrave rendor nga numri 4 deri tek numri 10. Me qenë se numrat janë të raditur njëri pas tjetrit, kjo lloj raditje e numrave quhet varg i numrave. Nëse vazhdojmë me numrimin, pas numrit 10, do të vazhdojmë në po të njëjtën mënyrë, duke numëruar pasardhësin që vinë pas një numri. 12, 13. Pra, këto janë të gjithë numra që fillojnë nga numri 4 deri tek numri 13. Dhe ky është vargu i numrave. Në qoftë se numërimin e kryem me kërcim, jo numërim i zakonshëm, por me kërcim. Atëherë, do të formojmë një varg të ri të numrave i cili do të jetë i ndryshëm nga ky vargu që e shohim tani. Për shembull, këtu kemi varg me numërim para. Do me thënë, themi para sepse vazhdojmë të numërojmë nga ana e djathtë çdo pasardhës me radhë. Por, në qoftë se fillojmë që të numërojmë me kërcim nga 3. Të shohim se çfarë vargu numrash do të na krijohet. Fillojmë nga numri 4, kërcejmë nga 3. 1, 2, 3. Shohim se numri 7 ngjyroset me ngjyrë të kuqe, që do të thotë se nga numri 4 deri tek numri 7 kemi kërcyer 3 numra. Vazhdojmë me kërcimin. 8, 9, 10. Edhe numri 10 ngjyroset me ngjyrë të kuqe, për shkak se kemi bë kërcim nga 3. Vazhdojmë numërimin. 2, 3. Edhe numri 13 do të ngjyroset me të kuqe. Do të thotë që, po që se radhisim numrat që shihni lart me të kuqe poshtë, formojmë një varg tjetër të numrave i cili do të jetë me më pak numra, por numrat e veçuar janë numrat të cilët janë fituar gjatë kërcimit me 3 numra. Dhe ky lloj vargu quhet varg me numërim para me kërcim nga 3. Në qoftë se vazhdojmë numërimin, por tash jo para, por në anë të kundërt, do me thënë nga numri 13. Të shohim se çka ndodhë kur fillojmë nga numri 13 dhe kërcejmë prapa, do me thënë nga ana e majtë. 1, 2. Numri 11, si që e shifni, shënohet poshtë e vargu i ri. 1, 2.
Lade në brinant, i bashkan gjitet vargu të ri poshtë. Vazhdoj, 1, 2. Lade në bri 7, 1, 2. Lade në bri 5, do të thotë se gratë numrimit prapa nga numri 13 deri te numri 4, por me kërcim nga 2, fituam një varg të ri të numrave, i cili quhet varg me numërim prapa me kërcim nga 2. Pra, te vargu i par, kishim varg me numërim para, ku kishim numrat nga 4 deri te 13, tek vargu i dytë kemi varg me numërim para, ku kemi nga numri 4 deri te numri 13 me kërcim nga 3, dhe te vargu i tretë kemi varg me numërim prapa nga numri 13 deri tek numri 5 me kërcim nga 2. Do të thotë, varësisht nga kërcimi, ashtu merr emrin edhe vargu. Tash do të krijojmë vargje me numra. Shohim se këto vargje me numra si mund të krijojmë në mënyrë që më lehtë ta kemi edhe numërimin, por edhe shënimin e numrave në varg. Shohim një pjesë të tabelës së qindeqes ku janë të raditur numrat nga 51 deri tek numri 80. Tash do të fillojmë me kujdes që të numërojmë nga numri i caktuar për të arritur tek vargu i numrave. Numëroni para duke kërcyer nga 4 prej numrit 51 deri te numri 63. Shkojmë tek numri 51. Duhet të numërojmë deri te numri 63 duke kërcyer nga 4. Një, dy, tre, katër. Pra, numri i parë ishte numri 51 dhe numri i dytë i fituar në varg është numri 55. Vazhdojmë numërimin nga 4. 1, 2, 3, 4. Fituam numri 59. 1, 2, 3, 4. Fituam numri 63. Kështu, arritëm deri te numri i caktuar në detyr, si që shifni lartë, ku thot numroni nga numri 51 deri tek numri 63. Në me të numërojmë aq sa kërkohet në detyr. Me këtë rast, formuam një varg të ri të numrave më poshtë, ato janë numrat 51, 55, 59 dhe 63, dhe ky varg i numrave quhet varg me numërim para me kërcim nga 4. Tash do të kaloj tek detyra e dytë, e cila thot, numëroni prapa duke kërcyer nga 10, duke filluar prej numrit 80. Ja ku e kemi numrin 80, e shënojmë numrin 80 si numër të parë të vargut, dhe vazhdojmë numërimin deri tek 10 numrat para prak, sepse thot numëro prapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Në këtë rast, fituam numrin 70. Po që se duam, vazhdojmë përsëri numërimin nga 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dhe ja, ku filluam numrin e 8 dhe të fundit të këtij vargu, është ai numri 60. Pra, në këtë rast fituam një varg të ri të numrave të përbërë nga numra 80, 70 dhe 60 dhe ky lloj vargu quhet varg me numërim prapa me kërcim nga 10. Në radh është identifikimi i vargjeve të numrave. Ti identifikoj vargjet e numrave. Me çfarë lloj numërimi janë krijuar vargjet e mposhtme? Kemi vargun me numrat 23, 26, 29, 32, 35. Ne duhet të përcaktohemi llojin e numrimit dhe llojin e kërcimit. Për të arritur nga numri 23 deri tek numri 26, ne shërbehemi me numërim.
Shpesher, numërimin e bëjmë në heshtje, por në këtë rast, kemi një ndihmes ku numërimin do të bëjmë me anë të gishtave të duarve. Ja ku e kemi numërin 23 dhe fillon 24, 25, 26. Do me thënë, për të arritur deri tek numri 26, kemi kërcyer 3 numra. Vazhdojmë më të tjerë. Ja ku e kemi numri 26 të rrethuar që do të thotë se kemi kërcyer 3 numra duke numëruar para. Vazhdojmë nga numri 26 deri te numri 29. 1, 27, 2, 28, 3, 29. Përsëri kemi kërcim nga 3 dhe ja ku na shfaqet numri 29. Vazhdojmë më të tjerë deri tek numri 32. 30, 31, 32, përsëri kemi kërcim nga 3 numra dhe në fund 33, 34, 35 kemi përsëri kërcim nga 3 numra. Siç e shihni, gjithmonë numrojmë me anë të gishtave që ta kemi më të saktë dhe më të lehtë numërimin dhe kërcimin. Nga kjo kuptojmë se ky lloj vargu është varg me numërim para me kërcim nga 3. Po që se shkojmë të vargu i dyti numrave, të këtë tyra 2, aty kemi të raditur numrat më të mëdhej, 195, 90, 85, 80. Të shohim sa është kërcyer nga numri i parë tek numri i dytë dhe çfarë lloj numërimi është përdorur te ky varg. Fillojmë. Nga numri 100 deri tek numri 95 është kërcyer 199, 98, 97, 96, 95. Domethënë, nga numri 100 deri te numri 95 kemi bër 5 kërcime të numrave. Ja ku e kemi numri 95. Vazhdojmë numërimin tek numri 90. Të shohim sa kemi kërcy deri tek numri 90. 94, 93, 92, 90. Dhe ja ku kemi edhe këtu 5 numra, do me thënë 95, 94, 93, 92, 91, 90, 5 numra të kërcyer deri tek ky numër. Vazhdojmë ka numri 90 deri tek numri 85. 89, 88, 87, 86, 85. Ja ku kemi deri tek numri 85, përsëri 5 kërcime. Dhe vazhdojmë ka numri 85, 84, 83, 82, 81, 80. Kjo tregon se çdo numër me kalimin prej një numri në tjetër janë bërë nga 5 kërcime. Ky lloj i vargut të numrave quhet varg me numërim prapa me kërcim nga 5. Tash kalojmë te detyra e tretë ku kemi një varg me 3 numra. Ato janë 63, 73, 83. Të shohim nga numri 63 deri tek numri 73, sa numra kemi kërcyer. Përsëri përdorim ndihmesën e gishtave të dorës. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73. Si që e shihni, kemi 10 gishta të cilët tregojnë se mi kemi kërcyer 10 numra nga numri 63 deri tek numri 73. Po që se duat të vazhdojmë, të shohim sa kemi kërcyer nga numri 73 deri te numri 83, përsëri përdorim ndihmesën ton. Vazhdojmë. 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. Përsëri kemi bërë kërcim me nga 10 numra. Pasi që mbajmë numërimin, atëherë vërejmë se ky lloj i vargut është varg me numërim para me kërcim nga 10. Besoj se kaluat momentet e kënaqshme gjatë kësaj ore. Ju faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim.